me leade. Vjen mirë për qëndrimin tonë. Shumë vjen mirë. Vjen mirë që minus 27 gradë ftoft kërë keni vërrosur rrugovën. Që tu i keni njerës që ja u kanë lonë midhej. Ku i keni pas gardën komtar atit? Ku i keni marë? A dim? Ku është Akim Çeku, komandanti? Letë folë. Që unë urë, thuje. Që a ke thonë atit? Që thuje? Amër. Thuje publikisht. Mos pyri këto. Kështë përme të cilësim. Në të gjonë e njëri tjetërit se cili kadre. Ju i mërëm e mërëm. Që doni me folë për atë punë? Nuk është të lashe. Nuk kom kur gjohë kondër qëti njeri. Por nuk është presidenti unitetit. Jo pëthoni do të zgjedhin president, po jo historik. Zgjedhin e president. Keni mu balavacu prap me popull. Sa kemi dhonë tokë, pëthojnë livadet private. Nuk është të lashe livadet private. Kryeministër, ishë kryeministër. Kom dhonë edhe vlazen, jepim prap kovë nevoja për këtë ven. Po nuk o lufta për teritore private. Gabim e kini se me ndonë ashtu. Nëse do në ashtu atë tokën e babës të epin, në Gloxhan. E nëse jom qa që i pasu, në e kom gjitha teritorë tokë. Marë në menë, 1.800 hektarë për flasim. Asë për ju vje marë me thonë që tokë, ara më shredinej. Për më bronë livadhin. Nuk është dhe vërtet, keni në nëshkru gabim. Pra nëne, qua kemë thuj Shqipë, si një qanena, qunu depotet duka gjinit, kalxoni që qaj teritorë, kula është lepit u konë kufini, qokori u konë kufini. Kusht vra baba Ibrahim Rugov, suk Rugova? Thune me zonë, mështë ju vje marë. Nuk po thotë kur kush mëse votoni, ashtë më thacin. Votoni është lirë. Pse nuk e bendit listën serbë s'ka me e transformu, thësë a ka në ushtëri. Adem jekon kryesi, kryetari kuvenit jekon kryesi. Hapon e këm veti Smet Beqirin, a i një marë vesh me listën serbë s'ka për me e transformu, fësë a ka në. Në forësat armatosura. I njëti njerë që do në më bo president, thëjke, pëngesat e opozitës nuk pëllojnë më bo shtëri. Nuk ka shtetë pa shtëri. Nuk ka shtetë, nuk jemi shtetë. Gabim e geni, thuni qka të doni. Qka i ofrut listë sërbë, qka sot që e ardhën salë? E di, ma mërmenja, ofroni prap lokuma. Keni thonë, gjykata speciale, është e mirë për Kosovën. I kemi torturu miletin tonë, të folë gjithë didën e gatë. Sot, gjysën e shokëve tonë që i kemi pasë qëtu, bashkëftarë tonë, Rafet e Denmir, i kemi në burgë, me Sylën, me Samin, me Vlaznit Kicina, Renë në Drenicë. Jo për thoni do të athirin poplin me manifestu, më gëzu se për zgjedhët president Hashim Thaçi. Nuk është të lashe, thirëne. Po je di që jetu e festu, shko festu edhe pjote Samin, që është të festu, sajtë kalxan. Te ke funit, te ke funit, te ke funit. Nuk është funi botës edhe nëse zgjedhët Hashim Thaçi president. Por manën men, kur nuk ka me konë president i unitetit komtar? Kur nuk ka me konë president i poblit Kosovës? Ka me konë president i këti koalicioni? Dhe ju si deputet, që shdo që e keni vendosë mi aqit vodhen? Manën men edhe një sen, jeni ka e shkatroni venin, jeni të e fundosë, folni plot, nuk na keni dërzua latë civi, për njëva qarë... Mos janoni kurorën për nore, se e keni gabim. I njëti njeri mundet me qeverisë Kosovën për dy mandate. Nuk i duhet sa në shimë thaë që sot posti i presidentit, kur masa sot është mu sheshi kunder një individi. Kush do koftaj? Po i një edhe diplomat në ndërkomtarë që po thojnë dhunas, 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 dhunas. Leta din edhe këta zotnit, këtu që jonë prezent. Dhunën kush e sielin kuven, se nuk në angut, nuk dashtën me një për neve. U mundu me letra, i shkrujtëm asaj nusës kombit, jajaga, me dhetra erë. I shkrujtëm kryeministit, i shkrujtëm zavendës kryeministit, i shkrujtëm ministit punëve të mërëndshme. Asë një përgjigje, qoftë edhe një SMS, nuk e këthin mrapan. Na detyruan me përdor ujë, na detyruan me përdor gaz, na detyruan me dalë në rrugë, na detyruan me marru shotorra, për mi binë që kënë bo gabim. Edhe kjo nuk ka lidhje me politikë, sepse të ke funit, diplomat vinë e shkojnë, veni janë ka me me që do. Nuk po thamë që ka më këthy Serbia në Kosovë, kur s'ka më këthy Serbia në Kosovë. He, që ka hup një erë për gjithmonë me 12 qëshorë. Jemi vetë dishëm për atë punë. Por, mos të instalojmë ligjërisht Serbia në Kosovë. Se ma e fortë të Serbia, sot edhe Rusia në Kosovë, së në kone Miloševiqit. Për posë që nuk ka tenka. Tek e funit, na duhet me konë vetë dishëm. Tonë duhet me konë vetë dishëm. Edhe ju si keni vujtë në përburgjë. Edhe te azem.
edhe ti Adem, edhe ti ish ministri punëve të jashtme, se that ka UNESCO, s'ka UNESCO, kemu antarësu, s'kemu antarësu, ka liberalizim, opozita e pëngoj liberalizimin, cili ke ai kriterë që e pëngoj opozitat, na thojnë tonë, rune ma shumë është ma rëndësishëm është uniteti kombi se sa individi, falë nërësë.